E shikojnës të ndëruar, sot që nën ju vetëm fundi një edicioni, por edhe në vilja e një kapitulli të rëndësishëm në karjerën time në ATV. Dërsa që ndroj këtu, pesha e këti qasi është ndjeshme, e mbushur me një përzirje të nostalgjisë dhe emocionit. Pikresh në këtë televizion një se dhe rukëtimi im në një botë të mbushur me sfida dhe përgjëtësi, por në të një, të një të nko me privilegje e shumë knatësi. Gjatë këtëre afer 4 viteve, një kemi u thuar së bashko. Emisioni unë nuk ka qenë kur vetëm për të raportuar në gjarje, ishte për të kuptuar ato, për të sfiduar i det, por edhe për të nëzitur biseda që kanë rëndësi. Dua të shprej Menojën ti me time më të thellë për ju që më keni fëtuar në shtëpituaja për gjithë ditë me edicionin një informativë a 23 fillimisht e pasaj këtu në A-Live. Nda e kipit të, të manit shumë të atv se kipit të mrekulueshëm pra s'kenës, si ju falenderoj për përkushtimin të uaj të palë kundur. Falenderoj shtëpinë madhe e gjigante mediatike të ATV-s, falenderoj se cilin për jush për besimin dhe mbështetjen të uaj të pandër Sigurisht falenderoj dhe familjen time në ratë parë për supportin e pashtershëm e që më kanë duru qdo ditë me sfidat e punës. Nërsa largohëm nga ATV, unë marrë me vete jo vetëm kujtime, por mësime e mitësit kryuara. Sigurisht, njësë bashku të zërshijemi për sëri, e nga unë flaka vitakum, dheri në takimin e radhës, pacit një ditë të mirë e pacit shëndet.